Thëmirat e gjumit të drekës. Si pas një studimit të fundit, një orë gjumë në ditë i bën shumë mirë shëndetit tuaj. Kështu që mos undjeni keq kur uleni në divan për të vënë një sy gjumë gjatë mesditës, sepse trupi ka vërtet nevojë për një orë gjumë. Specifikisht, një orë gjumë ul presionin e gjakut dhe në këtë mënyrë pasi të zgjojeni do të jeni të mbushur me energji pozitive dhe do të ndiheni mirë. Një nga bashkautorët e studimit, doktor Manolis Kalistratos, është shprehur në këtë mënyrë. Bazuar në gjetjet tona, nëse dikush ka luksin që të bëjë një sy gjumë gjatë ditës, do të ketë benefite të mëdha për sa i përket presionit të gjakut. I gjithë ky lajm mund të tingëllojë si një lajm perfekt për gjumashët, mirëpo edhe ju të tjerët që nuk keni marrëdhënie të mira me gjumin për të mirën tuaj, duhet të përpiqeni ta bëni pjesë të rutinës suaj një sy gjumë.